Do t'ju qi motrat me kurva. Do t'ju qi rob. Mos dini më në protestë, kam për t'ju qi rob në pjell. Do t'ju shkërdhej rob. Moj motra qime si ju kam vënë, ju kam vu re moj motra qime, ju kam njek me vëmendje të madhe. Shkoni dorë në dorë, a kupton? Dilni në protestë dorë në dorë aty shoqe me shoqe, dorë në dorë, as shoni duhet me partit, as i gjë. Ju keni dalë në bulevard e kurva me pa përkar. Dilni aty gjanë protestë, dorë në dorë, edhe pyetën kështu. Do t'ju qi motra, do t'ju qi rëp, mos dilni më në protestë, kam për t'ju qi rëp në pjell. Mos dilni në protestë me dal me kap kara, ju meshku që dilni me kap pidha, do t'ju qi motra. Në protestë dilet për një qëllim, me rrëzu shteti mi qi motrën. Në protestë nuk përdoren telefonat, motra qima, përdoren, okej. Po në video, kupton, me tregu protestën e i gjo, po jo gjithë kohës të bo video, jam protestë, të hap live në Instagram, në TikTok, edhe ty kënë sheja, do të qi motrën, do të qi rëp në pjell. Mos dil më në protest më rëp qim, keshe ti pa ba popullin base, ti s'ki për të morë qeveri. Kush e voton kënë sheja, një qi motrën, një qi rëp. A është mashtrus, aja është Rama dyshi, Berisha treshi, aja pill motre, aja ka për të mashtru juve, është kokra mashtrusit kënë sheja, e kam pat rëp qim. I hedh vite vetëm me morë viewsa, me hynë në zemër shqiptarëve, hynë në Instagram me 70 vet. Videot ka 50.000 like i ka rëpqimi, në Instagram rëpqimi me 70 vet. Ju të qifsha motrën pjesë do të qi rëp. Motër shkërdhima, mos dini ma protestë ju qiva rëp. Rëpqima. Na keni qa karin aty, na keni ba stil. Dita 13, dita 14. Na keni ba zot na fal si kisha është nanojt. A kupton, nata e madhe 13. Ik se do t'ju qi motrët në pjell. Mos dini më në protestë aty, dita 13, dita 14. Kujt i plastikari? Aty si rëpqima do të rini. Ju ka thënë Edi Rama, deri në 2029 dilni ditë për ditë në protestë. Jeni varikarsa. Dilni këtë aty me Red Bulla, me Fanta në përdur, me pilla, me sena, aty të gjithë pillat, lloj kurvash, me ata byth se kam për t'ju qi motra, me ata byth me kurva dorë në dorë me shoqe, në protestë dilet vishet taman, jo me streqe, me të shkurta, me minifun, duken tangat ke bytha, dorë në dorë me shoqe. Në protestë dilet serioz, a kupton, vishesh taman si njeri, dilet të përtit, të piskat, jam, a kupton, me streqe, me të shkurta këtu, me minifun duken tangat, edhe ja veni dorë njëra tjetër sa duke hecë. Do t'ju qi motra, do t'ju qi rëp. Kam për t'ju qi fisi maj kurva, maj rëp të qi me femna, femna digjenerume. Ju shkërdheva rëp në pjell lavire. Keni gjetë, ju kam për t'ju qi motra të digjeneroj për ditë. Dhe sa mos dini më në protestë, ashtu si kurva. Dini tamam protestë, dini për ti si për një qëllim. A u kupton, Rama ik, shpardhët kjo qeveri. Ja menen ke TikToku, ke Instagrami të pa çunat, ju qifsha motrat. Motërqime femna. Hajt me shkët varikajnë se dihet puna mashkit, mashkit desin për kështu për pjesë, se thash që është të dhënë për karë. Si është u gatarru. Legene femna. Sa kam tallkare me qatë bësqim shpar. Me nërë familje, o ka qatë zetjer me rëp shpije.